Fundjava mbledh fëmijët në teatrin e Metropolit me shfaqjen më të re që vjen premierë në skenën e këtij institucioni, Pema e Çokollatave. Dy vogluse, Cindy dhe Juli, takojnë papritur një pe magjike, e cila çuditërisht di të flasë gjuhën e njerëzve. Së bashku me pemën e mrekullueshme, fëmijët organizon lojra, kuice dhe kërcejnë e këndojnë me njëri tjetrin, duke bashkëvepruar edhe me fëmijët në sallë. Pjesa e autores Regina Malas i vjen me interpretim të aktorve Julian Canameti, Medi Gura Kacici dhe Suela Gjonuzi, e cila njëherësh është edhe regjizorja e shfaqjes. Me siguri që shfaqja është shumë e bukur, është shumë argëtuese, fëmijët do ta pëlqejnë patjetër shumë, se kur kënaqemi ne të rriturit, imagjino ç'do bëjnë ata. Dhe ishte shumë kënaqësi që po vim te Metropoli. Është era e parë që vëm shfaqje këtu. Bëhet fjalë për një motër edhe një vlla, të cilët rastësisht takohen me një pemë magjike, në një farë mënyrë duket sikur e zgjojnë nga gjumi ato që të flasin gjuhën e njerëzve me zhurmën që bëjnë me zgjirjet e veta, me kapën për flokësh, edhe pastaj pema duke u përpjekur të mësoj që duke mësuar më shumë gjëra, është edhe argëtuese jo vetëm duke kërkuar gjëra materiale, i vë në loj, i bën një loj kuici dhe fëmijët përgjigjen dhe sa më shumë përgjigjen, aq më shumë çokoladë marrin. Shfaqja ka në brendi të vetë mjaft episode komike kur pema magjike i vë në loj fëmijët në rastet kur ata gabojnë me përgjigjet e pyetjeve, ndërkohë që kur përgjigjen sakt, pema magjike udhuron shumë çokoladë. Një shfaqje argëtuese, edukative dhe që premton shumë të qeshura për fëmijët e kryeqytetit. Ndërkaq ditën e diel në të njëjtën skenë në teatrin e Metropolit, do të vi shfaqja tjetër për fëmijë, Petriti dhe Ujku, e cila gjithashtu prit mjaft mirë gjatë premierës së saj javën e kaluar.